Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të përgatisim së bashku moll sheqeri. Kjo është një recetë që unë e dua shumë, për shkak se më kthen shumë pas në kohë, në kohën kur unë isha fëmijë dhe mollët e sheqerit shiteshin gjithandej dhe kisha shumë dëshirë që t'i provoja, prandaj edhe sot këtë recetë e kam sjellë për ju, duke qenë se e përgatita për fëmijët e mi. Duke qenë se është një recetë që përmban shumë sheqer, sigurisht që ju mund ta përgatisni jo shumë shpesh, por ndonjëherë mund t'ua bëni qefin fëmijëve për t'i njohur edhe ata me mollët e sheqerit, për t'u kthyer pas në kohë, për t'u bërë nostalgjik për vitet e fëmijërisë, por që edhe fëmijët tan të rriten me gatimet shqiptare. Tani pa humbur kohë, le të nisim me përgatitjen e recetës. Është një recetë shumë e thjeshtë, me shumë pak përbërës dhe do të mbaroni punë për pak minuta. Unë kam përgatitur vetëm 4 moll, pasi si që u thash, është një recetë që përmban sheqer, prandaj kam përgatitur nga një moll për secilin antar në familje. Ju përgatisni sa të keni dëshirë. Ajo që do të bëjmë në fillim, është që mollët do t'i lajmë mirë, më pas i thani ato me një letër kuzhine, pra të mos kenë ujë, dhe ju prisni edhe bishtin. Dhe tek vendi i bishtave, mund të vendosni disa shkopin prej druri, ose nga këto shkopin që përdoren për akullore. Nuk ka rëndësi fare se çfarë lloj mollësh përdorni. Mund përdorni moll të verdha, moll jeshile, moll të kuqe, pra s'të keni dëshirë. Dhe tani pasi mollët i kemi gati, do të përgatisim edhe shurupin me ngjyrë të kuqe për të zhytur mollët më pas. Për përgatitjen e këtij shurupi në një tenxhere, do të shtojmë rreth 1 gotë gjysmë me sheqer dhe do të shtojmë edhe 2 gota me ujë, do të përdorim të njëjtën gotë që përdorim edhe për sheqerin. Mos harroni të shtoni edhe pak lëng limoni ose pak limontos dhe më pas i trazoni të gjithë përbërësit dhe lëm shurupin që të marrë val në zjarr mesatar. Gjithashtu në tenxhere do të shtojmë edhe 1 majluge çaj me ngjyrues ushqimor të kuq. Mund të përdorni ngjyrues të kuq në formë pluhuri ose në formë xheli. Zakonisht ngjyruesit ushqimor i gjeni tek rafti i produkteve për ëmbëlsira. Do ta lini shurupin që të marrë val derisa të fillojë të trashet dhe në momentin që shikoni që shurupi ka filluar të trashet dhe shikoni që edhe masa e shurupit është reduktuar, pra nuk është më masa e njëjtë siç ishte në fillim, por është paksuar, tani ju mund të bëni provën e shurupit. Për të parë nëse shurupin e keni gati apo jo, merrni një tas me ujë të ftohtë dhe hidhni një pikë nga shurupi që keni përgatitur. E provoni me duar, nëse shurupi arrin të mblidhet në fund të tasit, pra arrin të ngurtësohet, kjo do të thotë që shurupi është gati. Nëse shurupi nuk arrin të ngurtësohet, pra ju nuk arrini ta mblidhni dot me duar, edhe shurupi shpërbëhet, kjo do të thotë që shurupi ka nevojë për të qëndruar akoma në zjarr. Provën mund ta bëni disa herë derisa të shikoni që shurupi është gati. Edhe unë shurupin e kam provuar disa herë dhe në fund fare, kur shurupi është mbledhur në fund të tasit, pra është ngurtësuar, tani shurupin e keni gati për ta hequr nga zjarri.
ashtu si që shurupi i nxet, direkt do të zhysim mollët, pasi nëse lini shurupin që të ftohet, do të keni shumë të vështirë më pas që të zhysni mollët. I zhysni mollët me kujdes, duke i rrotulluar në të gjitha anët, në mënyrë që mollët të marrin ngjyrën e kuqe në të gjithë sipërfaqen e tyre. Pasi i zhysni mollët tek shurupi, e mbajnë fare pak mollën në dorë në mënyrë që të kulloj shurupi i tepër që ajo ka marrë, dhe më pas mollët i vendosim në një pjatë, dhe në këtë mënyrë do t'i lëm mollët derisa pjesa e sipërme e shurupit të ngurtësohet, për të krijuar efektin e mollëve të sheqerit. Dhe kur mendoni që mollët kanë pushuar aq sa duhet, tani mollët i keni gati për t'i servirur për familjen tuaj. Më besoni që duke përgatitur këtë recetë me fëmijët tuaj, do të kënaqeni edhe ju edhe fëmijët, edhe për ta do t'jetë një eksperiencë e re, pasi do t'ju duket shumë gjë e bukur përgatitja e mollëve të sheqerit. Mund ta përgatisni këtë recetë kur jeni në pushim, pra në fundjavë, ose mund ta përgatisni gjithashtu edhe kur keni festa ose ditë lindje për fëmijët, pasi është një ide shumë e mirë. Tani nuk na ngelë gjë tjetër veç se mollët t'i provojmë. Unë shpresoj shumë që kjo recetë ju ketë pëlqyer, siç e patë edhe vetë, ishte një recetë shumë e thjeshtë. Për pak minuta ne e përgatitëm këtë recetë. Prandaj nëse ju pëlqeu, mos harroni të jepni kësaj recete një like, si dhe ta shpërndani me miqtë e familjarët tuaj në rrjetet sociale. Gjithashtu mos nguroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilën e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni sa herë në kanal postohen recetat e reja. Ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët edhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.